Idet janë themelet e veprave të mëdha, pikërisht në sajt të një ideje, e cila në rënjë kishte pasionin për kulturën, Zuri Fill dhe një nga nismat më të vlefshme për kulturën shqiptare. Eduard Mëzuraj, së bashku me bashkëpunëtorët e tij, bën të mundur ngritjen e një muzeu, i cili vazhdimisht është promotori i elitës së artit dhe të koleksioneve më me vlera në vend. Është dashur një dekadë për të arritur në krijimin e një koleksioni të tilla për masave, gjithashtu edhe në përthitjen e koleksioneve të artisteve që kanë shënjuar vulën e tyre në artin shqiptar. Gjatë kësaj dekade është rrëmuar vazhdimisht në jug të Shqipërisë për objektet arkeologjike të epokave të ndryshme. Veç koleksionit të artisteve tradicional, interesi i këtij muzeu ngjallet edhe për artistët e rinj. U përpilua me një herë rregullori, statuti dhe bëhet miratimi i këtij muzeu. E kemi pritur me shumë dashuri, më thënë, këtë iniciativë të cilët ata na i deklarua përfundimisht me ligj, me dekretin qendror, dhe u ndjen vërtet mirë. Miratimi nuk ishte vetëm thjesht miratim, ishte një obligim për mbetutje, që bëhet mbetutje. Mirë që e morë emrin, është një rahan, po emri të obligon që do bësh mbetutje, si do lëvizet, që do trajtojmë, si do i trajtojmë. Bordi u vu në lëvizje, dhe unë do thoja që saj punës së këti bordi dhe udheqës Eduard Mëzuraj dhe vajti Leonard Mëzuraj, dashurisë që treguan ata për artin, mënyrën se si u afruan artistat, mënyrën se si afruan bashkëpunëtorët e tjerë, u hodhëm dhe startuam për artin figurativ fillimisht. Dhe kapëm pikërisht vlera të cilët duhet i bëhen prezent në artin figurativ tonin, në ditët tona. U ndalëm ke Ismail Ulani, bërëm koleksion e Ismail Ulanit, afruam Simon Rotën, Penelat shumë atë fuqishme, afruam Danish Juknio, afruam Nestor Jonuzin, afruam Guri Madhin, afruam Fatmir Haxhiun, janë emrat të cilët, dhe më thënë, kam bërë histori, më thënë, është një penelat shumë thirëse, një penelat që të afruam vërtet e respektin, pastaj shumë e fuqishme. Në këtë frimare, pastaj, afruam edhe piktorët më të rinj, të talentuar, i shkonim me ne të tëra, gdhiheshim në studiot e piktore, nuk i harroj biseda që kemi bërë për studiot e piktore, në koleksionist, me javë të tëra, për të parë se çfarë materiale kishin konservuar dhe si do të ishte raporti i marrëdhënies me ta për ta marrë, për ta ekspozuar. Sepse ti mund ta koleksionosh një vepër, por kur ajo vepër mbyllet brenda një kuadrati, nuk e ka vlerën e saj. Kur ajo bëhet prezent jashtë këtij kuadrati, që të gjithë ndjehen mirë kur e shikojnë, atëherë ka vlerën e vet. Atëherë duhet të ushqyer akoma dhe më tepër. Kemi të tërësi një punë të kualifikuar dhe të një niveli shumë të lartë. Për arsye ekonomike ka pas ndoshta ndërprerje jeta e këtij muzeu, por me provimin e ekspozitës së Panokondës kemi një ringjallje dhe një prani të rëndësishme. Unë jam marrë me muzet dhe koleksionet dhe jam marrë një jetë tërë, dhe mund të them që shumë nisma që patën persona privat për të bërë gjëra të tilla gjelën mes rrugës, dështuar për arsye dhe ekonomi. Kurse muzeu Mëzuraj është një muzej i cili për arsyet që thash më sipër dhe për arsyet akoma më të rëndësishme për mbijetesën e tij si institucion, është një gjë që ka lënë gjurmë tashmë në histori, në historinë e traditës dhe të artit figurativ të Shqipërisë. Ka një këshëri nga publiku sepse në ditën e prurimit të ekspozitës së Panos ishin pothuajse gjithë personalitetet e artit figurativ dhe përgjithsisht edhe nga bota akademike. Rrallë kam parë një pjesëmarrje kaq të madhe të njerëzve. Dhe mos harrojmë që kjo ekspozitë që e fondit të që ka domethënë vetë muzeu, sepse koleksioni i Panos është më i gjerë, është i shpërndarë dhe në koleksione tjera. U mendoj që ka një interes të madhë dhe do të ketë shumë më të tetë për në të ardhme.
Kuratori i muzeut Kujtim Ahmataj gjatë rëfimit për rrugëtimin që ka bërë muzeun në formimin e tij, qëllimi ishte që të krijohej diçka për te galerive të artit në një dimension më të madh, në mënyrë që të konservoheshin sa më shumë vlera. Dhe më e rëndësishme ishte që të gjitha këto vlera të mos mbaheshin fshehur për kënaqësitë vetjake, por të ishin pjesë e realitetit të shoqërisë, të ishin të dukshme, të prekshme, dhe mbi të gjitha të ishin një moral i shëndosh në kulturën e brezit të ri që po edukohet. E rëndësishme është që t'i shërbejmë kulturës, t'i japim sa më shumë kulturë dhe njerëzit e kulturuar, njerëzit që e kanë këtë kulturë, janë obligues për para shoqërisë shqiptare. Që të edukojmë ndjenjën, të edukojmë shijet, të edukojmë fundi-fundit, të edukojmë mënyrën e jetuarit, mënyrën e marrëdhënies, sepse e bukur është marrëdhënia. Duhet veçë vetëm një gjë, një moment shumë interesant, për sa i përket këtij muzeu, nuk ka funksionuar vetëm thjesht ky muze, që unë do ta mbaj hapur në orarin që kam. Jo, në asnjë mënyrë. Unë do të kujtoj këtu ta bëj prezente marrëdhënien që kemi pasur edhe me Institutin e Lartë të Arteve. Kemi pasur marrëdhënie me liceun artistik, kemi pasur marrëdhënie shumë të mira me shkollat e mesme, kemi pasur marrëdhënie me shkollat e vjeçare. Ky ambient që shikoni këtu rreth ka qenë prezent e leksioneve në këto shkolla që ne diskutojmë bashkë. Dhe nuk është kryer asnjë lloj marrëdhënie, asnjë lloj transakcioni financiar, fare në mënyrë më taksative, por është bërë prezent me shumë dashuri, me shumë respekt për të shërbyer. Ky ka qenë qëllimi i këtij muzeu dhe vazhdon në këtë lloj qëllimi. Artin figurativ numëron rreth 3800 vepra arti, ka autorë të cilët jetojnë sot dhe autorë të cilët kanë kaluar nga kjo jetë, në të përmendet fundit Ilia Gjokaxhiun, i cili ka kaluar, ka ndruar jetë, piktori i fundit që kemi pasur marrëdhënie, domethënë, por kemi koleksione shumë të mira, shumë të fuqishme. Dhe her pas here do t'i bëhet jehon pikërisht këtyre penelatave, koleksionet të cilët kemi për ta bërë prezent në këtë muzeu. Disa elementë të arkeologjisë janë i përkasin periudhave të ndryshme kohore të historisë dhe ruajn brenda vetes së tyre ato uniken. Do thoya që edhe në ato magazinat tona ne kemi pikërisht elementë keramike që janë shumë të fuqishme, që mbartin brenda vetes së tyre shumë dashuri për t'i ruajtur, për të rezervuar këtë lloj kulture, këtë lloj vlere. Përpos këtij fakti, muzeu brenda kondicionit ligjor ka ndërmarrë ekspedita, ka qenë pjesë e ekspedita. Profesor Zeqo me disa të huaj, domethënë, ka qenë në malin e Tomorrit, kanë zbuluar një shpellë, e kemi bërë prezente, kemi folur për këto shpella. Por mos harrojmë këtë që ne kemi pasur dhe marrëdhënie bashkëpunime edhe me arkeolog të huaj, sidomos me arkeolog francez. Kemi debatuar, kemi qenë pjesë e kësaj shije të bukur, të kësaj marrëdhënie të mirë. Kemi qenë pjesë e marrëdhënies, një elementi që kemi gjetur, një detaj që kemi gjetur për të bërë analizën në laboratorët MNZ, për ta kthyer përgjigje për historinë, për të qenë sa më të saktë. Për të qenë sa më të saktë në vlerat që ne do të shpalosim. Dhe unë shikoj që sa më tepër ikën vitet, aq më tepër rritet përgjegjësia, aq më tepër rritet përkupimi, aq më tepër rritet ajo dëshira e mirë për të bërë prezant gjëra të mira. Ka kritere shumë të forta për të ekspozuar koleksionet ndryshme këtë muze. Natyrisht në këtë muze tani bëhet një përzgjedhje shumë e fuqishme se edhe vetë stafi domethënë nuk të lejon. Unë do të thoja që nuk ka pasur heshtje muzeu, përkundazi, edhe gjatë kësaj periudhe domethënë gati një vit e gjysmë, dy vjet që nuk kemi dalë me ekspozitë tjetër. Ka qenë ajo studimi, miratimi i këtij koleksioni. Profesor Mojkom Zeqo është një nga personalitetet që e nderon Shqipërinë për kontributin që ka dhënë me veprat e tij. Është edhe një nga themeluesit e muzeut. Ai na rrëfen se thelbi i të qenurit unik në llojin e tij, së pari ky muze është fondi i traditës dhe modernes, me vlera kombëtare, siç janë disa vaza të stilit aquilian me figura të kuqe. Këto janë të rëndësishme jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë trojeve, sepse janë vepra unikale të periudhës antike. Mtej është i vetmi muze në Shqipëri që ka pasaportën shkencore artistike dhe regjistrimin total të gjitha objekteve. Gjë që me sa duket i mungon Galerisë së Arteve, Muzeut Historik Kombëtar apo muzeve të tjera. Dhe e treta është i vetmi muze që deri tani ka botuar 3 albume për krijimtarinë e tij. Albumet janë të nivelit botëror me të gjitha aparatet shkencore dhe me tekstet që i paraprint,
dhe cilësia është shumë e lartë në rrafsh evropian. Muzeu Mëzuraj është i pari këtij lloji në Shqipëri dhe natyrisht muzeu privat ka një rol superior dhe të shumëfisht. Objektet e epokës ilire të muzeut kanë vulën e tyre në kulturën e vendit. Tukë kjo stend kemi një dëshmi të madhe, domethënë për mua është me vlerë shumë të madhe, e cila është gjetur në tumat e ilire të dasaretëve në fushën e Korçës, dhe janë objektet për bronzi. Periuda e bronzit është periuda kur formohet etnosi ilir. Pak të në këshu thot shkenca arkeologike. Dhe këto objekte të regojnë botën e brëndshme, por mënyrë të veçantë dhe atë kultike që kanë pas ilirët. Dhe në mënyrë të veçantë të regjim mëndjen Byzylikët. Këto dojë Byzylikësh, të cilët janë të rëndësishëm, këto ishin përgjithsisht Byzylik i vjeshin jo vetëm në duar, në më thënë kyçin e dorës, por dhe ke krau, përgjithsisht ishin ata i kyçin priftrin, pagant, i lirve, kanë element dekorativ përgjithsisht me motivin solar, ose të kultit të djelit, dhe këtu kemi edhe një numër të madhë në këto loj Byzylikësh, pra kemi shumë loj shmëri shumë të madhe, kurse këtu kemi disa fibula, në formën teç që i quhet, po me motivin e diellit, cilët i kanë mbajtur gratë. Janë objekte të tjera, siç janë unazat, siç janë enë të tjera, ose kemi edhe një skulpturë të vogël, që është vetëm unikale në Shqipëri, e kokës së drerit, sepse dreri ka qenë një kafshë kultike tek ilirët dhe shumë e prapur në atë kohë. Por kemi edhe elementet e tjera, siç janë shpatat, shikoni këto shpatat, disa nga shpatat, elementet tjerë dekorativ, ose si që janë pjesë për bërse të enve prej bronzi, që ka dhe motive florale, si që thash mësipë. Ja pra dhe dëshmia e armaturës ilire, armatura ilire, luftarve ilire, ka qenë tipologjikisht e ndryshme nga grekët dhe nga romakët. Tu kemi një numër të madhë të shtizave, të shigjetave, pra është gati një ushtri e tërë, për të veshërës janë disa, gati 100 e capë, në 100. Kemi dhe ente këto pjesën e, si thuesh, e entit të bujqësis, format e instrumentave bujqësorë, ose të blektorisë, si që janë këto këmbanat, ose dhe të peshve, sepse kemi dhe elementin e grepave, ose të sopatave, si që janë të sopatave. Dhe më dhe numri i objekteve shumë i madhë dhe është i rëndësishëm. Një vënd tjetër kemi dhe enët e guzhinës, si thuesh, pri bronzi. Êshtë interesante që fundi i çdo nga këto enë përfundon në formë e kokës një mjellme, një figure që kanë elementet të tyre dekorativ. Pra këto objekte janë të rëndësishme. Objektet e qeramikës bëjnë dallim në koleksion. Koloriti i enës në ngjyrë dheu të pjekur dhe në okër të verdhë shfaqet si një kryevepër e qeramikës dhe artit në pikturë. Çdo objekt, veç funksionit të dikurshëm, mbarti në vetvete dhe kuptime të ndryshme të jetës sociale të kohës. Kjo qeramik tipike ilire është nuk mund të ngatrohet, është stili dovollit që quhet në letërsin shkencore. Është interesante, një pjesë e këtyre keramikave kanë disa thimka. Thimka, pra kanë një plastik, dhe këto thimka nuk janë një tjetër vetë se elementi i gjive të femërës, që në antikitet përfaqësonin një lloj hyjnie, që është magna mater, latinisht do thotë nëna e madhe. Pastaj kemi një koleksion të objekteve të cilat janë të importit më tepër, atë kulturave të popujve tjerë, përgjithsisht tu kemi enët e stilit korintik, me figurat zeza, janë vepra shumë të shqyra, ardhi. Kjo është e shekullit 6 para Krishtit.
Pastaj janë te periudha helenistike që shekulli 4, 2 para Krishtit. Pra, të tërë këto objekte pra përbëjnë një panoramë. Dhe panorama është tepër interesante, jo vetëm shkencore, por mbar vlera të veçanta artistike dhe kulturore. Është një koleksion që kam përshtypjen se ka dashur vite punë për të arritur këto përmasa që është. Shumë gati 10 vjet për të rregulluar sipas ligjeve të shtetit shqiptar, natyrisht çdo gjë është dokumentuar dhe çdo gjë është notarizuar. Kjo është më e rëndësishme. Po kush ka punuar pikërisht për këtë përveç? Domethënë unë kam qenë kryesori, se që është drejtori dhe punova, jam dhe arkeolog, po dhe ekipi që u punoi këtu, se që është për shembull Kujtima Mataj që punoi. Kjo Lola Naçi që ka punuar këtu, edhe njerëz tjerë, po, edhe të jashtë. Po më interesante është sepse ne patëm edhe çështjen e fotografimit të gjithë objekteve. Dhe futur pasaj në mënyrë digitalizuar, pra kemi bërë një muze të dytë digital në të ky muze është edhe në internet. Stafi është gjithnjë në kërkim të fushave të ndryshme të artit shqiptar dhe në kompletimin e llojeve të koleksioneve të ndryshme. Por natyrshëm, edhe vështirësitë që hasen gjatë rrugës nuk janë të pakta. Restaurimi i të tilla objekteve antike mbetet një problem më vete. Duket se profesioni i restauruesve tani më është në kthetrat e arresës. Është i vështirë të mirëmbash këto, duke qenë se edhe koha bën punën. Vështirë. Para njëherë duhet mirëmbajtur në kuptimin që duhet rujtur, mos i vjedhë njerit, mos i grabisë njerit. Tu ka sistem sigurimi natyrisht, po pastaj duhet restauruar, duhet do një punë të madhe. Pastaj për këtë klimës, klima, mikroklima këtu është e përshtatshme të titruar, nuk ka ndonjë problem të madh. A ekziston një specializim i mirëfillt për të restauruar të tillë objekte? Po, specialistë të restaurimit janë disa njerëz të pakët, në cilën e kemi bashkëpunuar. Përgjithsisht Shqipëria e ka të mangët këtë sektor, sektorin e restaurimit. Do të ishte problematike, po do të ishte edhe një thirrje për të ardhmen që ky sektor të fuqizojë në të ardhmen. Jo thjesht për një muze privat, po për gjithë muzeumet e Shqipërisë. Restauratorët po thonë janë shkatruar. Ne kemi pas një laborator restaurimi më i mirë nga më të mirët që kemi pas, edhe ka vite që e kanë shkatruar. Nuk është më. Dhe më thonë, le të themi, apsira në për fakultete që të ketë qëtë edhe në Akademinë e Arteve për në të loj sektori? Sektori du tjetë shtetror. Sektori laboratori që ka qenë nga Frederik Stamati, që nuk punon më, ka qenë tepër specializuar për gjithë objektet antike. Tani s'ka asë njërës që kam pasuar atë, asë e shabur më këj laborator, dhe është një mangësi e madhe, është mërësisht një mangësi e madhe. Akoma gjetja e këtyre objekteve përbën një tjetër problem, përveç se... Objektet mund të gjendën, po problemi është i pastrimi dhe restaurimi të tyre, sepse është një punë e hollë kimike, edhe përdorin dhe instrumenta modern të një, qoftë edhe për datimin si që është sistemi me karbonin C14, për bërë datimet e objekteve që është shumë të lashtë. Gjera të tila tani për mua janë të mbyllura. Do të hapen shpesoj në të ardhmen. Hapësira kudo në muze të përcjell ndjenja të holla artistike. Piktori i mirë njohur Pano Kondo, me një mjeshtri të rrallë, ka skalitur tavanet e muzeut. Koleksioni i veprës së tij, të cilën ai e ka punuar në 30 vite karrierë, është prurja më e fundit që është ekspozuar në muze. Arti i Kondos ngërthehet në disa zhanre, gjë që bën të deportohen në botë nga më të ndryshmet. Domthonë këtu ka një krimtari që është gati 30 më shumë vjeçare, sigurisht edhe nga situata dhe nga koha që ka kaluar vendi ynë. Unë them që jam një nga krijuesit që kam krijuar në kohën e sistemit kaluar, pa më prekur, si të thuash, ato që mund të flitit sot sepse ai sistem ka pasur probleme, unë nuk mendoj që ka pasur probleme për atë që do të bëj pikturën. Problemet e tematikës kanë ekzistuar, nuk diskutohet, po si të thuash, të kërkosh vizatimin, ngjyrën, të kërkosh kompozimin, këtë gjë nuk ta pengon njeri. Domthonë gjithë atë, si të thuash, i natën e kam pasur të bëja pikturën. Atëherë kalojmë në periudhën më pas, në periudhën e demokracisë, sigurisht ishte një periudhë ndoshta më e lirë për tematikën e të krijuarit,
Po jo, për të bërë abstrakcionin për abstrakcion. Vitet që erdhën mbas demokracisë pati një bum ekspozitash tek ne, sepse ajo liria u trajtua për keq, u konsumua, domethënë që ne mund të bëjmë tani çfarë do donim, domethënë mund të bësh modern pa dashje, mund të bësh instalacionin domethënë thjesht për snobizëm. Kjo gjë mua nuk më ka, unë u shkput, u troqa në këtë moment domethënë për të hapur një ekspozitë, megjithëse kisha grumbulluar shumë punë. Edhe vendosa të punoj, bilen vitet 97 unë kam punuar jashtëzakonisht. Domthonë, qoftë edhe për situatën, mbyllesha në studio dhe punoja për të mos ndërtuar për rrugë. Dal nga dal, erdi momenti që unë mendova që këto punë që kam, duhet t'i koleksionoj, edhe mendova për të bërë një album. Dhe kam punuar 5 vjet për ta bërë atë album. Ja kam bërë Ysmetin mirë, si i thon, cilësisht. Dhe qëllimi im ishte që me daljen e albumit unë të bëja ekspozitën. Dhe kam kërkuar që ato që janë album të mos kenë shumë ndryshim nga ato që unë ekspozoj. Për të bërë një ballafaqim midis pikturës reale, të vërtetë dhe ajo që është në album. Kalimin e kohës, juve vetë ndani veprëntuaj në tre periudha. A pati ndryshime taktika, në përgjithësisht a artisti është në rëmim, gjithmonë ndaj të rrezë, ndaj emocionit? Ndryshimet nuk diskutohet janë, domethënë unë sot mendoj që mund të jem pjekur artistikisht. Domthonë vitet e para mbas shkollës nuk diskutohet që çdo student që mbaron dikush e ka pas fatin që të shkëlqej që në bangot e shkollës ose në vitet e akademisë. Unë nuk them që kam shkëlqyer. Nuk kam ndonjë gjë për të shënuar në ato vite. Po ajo mbas më ka vënë në pozitë që unë të ta kërkoj veten time ose të kërkoj vlera tek vetja. Periudha e vitit 1997 shënon një vrull punësh të piktorit, i cili me një vëzhgim të mpret ka shpalosur një nga momentet më të vështira të kombit shqiptar. Piktura e titulluar Semafor është edhe ndër më të preferuarat nga adhuruesit e artit. Tipara që dominojnë në pikturë janë reagimet e popullit shqiptar nga ankthi e asaj çfarë do të pasonte më pas. Jam përballë një vepre që po më thonë që është më e klikuar në internet, Semafor, edhe i përket një periudhe shumë të vështirë të Shqipërisë, vitin 97. Mund të them një nga periudhat më të vështira që mund të ketë kaluar në kohën e demokracisë vendi ynë. Mund të më tregoni pak? Po, është vërtet që është, domthonë, kjo ide më ka lindur pikërisht në atë periudhë stash pak më parë që kam punuar shumë, edhe këtu ka disa punë të tjera të viteve 97. Ishte një punë që me dhe vërtet të ngacmonte, periudha asaj kohë, jetonim një situatë shumë të vështirë, shumë shqiptarë udhëtonin në shtetit, këtu përbërja ishte gjithanshme, kishte intelektual, kishte punëtor, kishte të rinj, kanë ikur dhe me fëmijë. Aty më pas unë kam dhe një pejzazh nga Bregdeti që quaj Bregu i Dhimbjes, në cilën u mbytën dhe shumë njerëz. Ideja për të bërë këtë pikturë, që sot është me përmasat vogla, po unë nesër mund të akthej një pikturë me përmasat më të mëdhaja, është që gjitha njerës që donin të iknin nga Shqipëria, nuk ishë një piksynim se ku të shkonin. Vetëm duhet të iknin. Dhe pikrisht e quaj Semafor, sepse këta ishin një udhë kryqë. Do ndizesh një dritë e shile dhe do ktheshin majtas, apo djathas, dritë Italisë, dritë Gjermanisë, dritë Amerikës. Dhe kjo është ideja dhe mënyra se si kanë mbajtur figurat dekorativisht, pa portrete, me shpinë, është ideja, domethënë që ne kishim bënë me njerëz të gjitha ngjyrave, të gjitha si thua shtresave. Në moshë të vogël zhvilloi me rrëfenja të legjendave, tipare të cilave spikat madhështia e jetës, por në sytë një artisti legjendat marrin një kuptim tjetër, të një bote tjetër. Legjendat të kanë lënë shenjë në veprën tuaj, por le të themi që në sytë e një artisti, në botën e një artisti, marrin një rrugtim tjetër, shihen ndryshe. Dhe pikërisht legjenda e Dorontinës, që në përlibar historik ka subjekt Besën, këtu shfaqet komplet ndryshe.
çfarë është paraqet konkretisht vepra juaj? Vërtet është që tek një artist gjithmonë zgjohen ndjenjat e historisë, të legjendave. Ajo është një pjesë që nuk është mangë dot asnjë artist edhe modern sot. Dhe sigurisht edhe mua më ka ngacmuar, mbase do të më ngacmojë edhe legjenda të tjera. Dhe të them të vërtetën, me këtë pikturë jam marrë goxha gjatë. E kam provuar ta bëj me natë, me yje, ta bëj romantike, të tregoj besën e shqiptarit ashtu siç duhet. Me kalim në kohës, dal nga dal, mendova që kjo duhet të sintetizohesh, të kthesh, të zhvishesh nga rekuizita e tepërt, po flas me gjuhën e teatrit. Dhe të ishte një sinkronizim thelbësor, domethënë, i kësaj legjende. Dhe domethënë ndaj unë e kam trajtuar me një sfon të erë të zi, që është ngjyrë, si ose është bojë, duke zbuluar varret që prekin, si të thuash, pjesën e legjendës, si mos të tregoj shpjegoj legjendën, edhe një kali që është një skelet, edhe Konstantinin që po është një skelet. Dikush mund të thotë, po pse kjo modra është nudo? Unë do të them paka shumë, jesu të ndryshoj legjendën, po besoj që unë e kam, si të thuash, anën thelbësore që them që dashuria është ajo që bën artin, që bën shkencën, që bën kulturën, që kthehet në pasion. Dhe them që është një dashuri e madhe që e ngre Konstantinin nga varri. Mbas edhe një dashuri e vërtet. Për ta çuar aty ku kishte dhënë besën. Ju thatë që dashuria e çon Konstantinin nga varri, por unë e shoh që Konstantini këtu është komplet i përbërë nga një skelet ashtu sikur se edhe kali i tij. Ndërkohë që Dorantina është, le të themi, vazhdon, është një vazhdimsi e jetës. Si? Pse kështu? Tu jemi pjesë, jemi në pjesën e legjendës, si kjo ana historike e saj nuk ndryshon. Ai vërtet ka qenë i degur, është ngritur nga varri, kështu është shkruar legjenda dhe dihet që Dorantina ka qenë gjallë, vetëm se ka qenë lart. Në të shumtën, deti është një mus frymëzimi për piktorët, veçanërisht për bukuritë që përcjell natyra. Por jo pak herë, deti ka gllabëruar jetë njerëzish. Tragjedia Otrantos është një nga të shumtat që populli shqiptar i është dashur të mbajë në thellësitë e qenies. E tillë është edhe penelata e piktorit Pano Kondo, një penelat që i bën thirrje ndërgjegjes njerëzore. Ndodhen përballë një tjetër vepre shumë intriguese të vepra të koleksionit tuaj. Është deti jon. Nuk po bëj një pyetje shumë të detajuar, le të themi, po kam dëshirë që vetë ju të ma sqaroni pak, sepse është shumë intriguese nga pamjet e saj. Çfarë përmban konkretisht? Për të thënë të vërtetën, kjo vepër ka ndryshuar. Domethënë nga ajo që un kam pasur ide në fillim. Gjithmonë kam pasur të bëj një simbolik të detit jon. Sigurisht i deti është një hapësirë e madhe, është një hapësirë frymëzuese, është. Mirë po, me kalimin e kohës, unë, do më thënë, e ndryshova me efektin për të parë diçka që farë ndodhi me detin jonë në vitet 97, në vitet 91, në basë demokracisë. Dhe me ndodhë apëshume që ajo Trantua, që mbyti me qindra njerës të moshave të ndryshme, me ndodhë që duhet të kthesh në një detin jonë të animoni një simbolik tjetër. Do më thonë, ju shmang ati bukurisë të detit dhe për shofanën tragjike të këti deti. Dhe arrita që të ta kompozoj në këtë në lloj forme për të dhënë, si të thuash, atë transformim të madhë që ne kërkonim të ndryshonim, po në fakt shumë njerës u të coptuan, u transformuan, mbetën të pa gjetur në fund të detit. Kjo është paka shumë ideja për të trajtuar detin jonë në këtë brengë në madhe që ndodhe shqiptarve në këtë tragedit madhe. Nuk ndodhë shpesh që kultura të përqafohet në këtë mënyrë nga njerëzit, një iniciative marrë tërsisht privatisht në sajt e dashurisë për artin dhe e gjithë kjo të ndahet me të gjitha shtresat e shoqërisë. Për këtë arsye, të tilla nisma duhen përshëndetur. Duket se kërshëria e masës do të marrë një drejtim tjetër, më të bukur, më të vlefshëm, në mënyrë që kultura e vendit të vazhdoj të kultivoj dhe të lërë gjurëm të vazhdueshme për Shqipërinë.